Ti je dashura ti e dytë, Egla dhe Juli ngacmojnë Heidin për Romeon. Romeo dhe Heidi janë surprizuar mbrëmjen e dieshme nga vëllai i madh, pasi ka dërguar në një suite. Çifti kishin të drejtë lejonin të futeshin brenda dhe banorët e tjerë. Teksa ndodhin në një vaskë vetme pranë Heidit, vjen Juli, Egla dhe Graziano. Dy aktorët e ngacmojnë duke i thënë se ajo është dashura ti e dytë dhe Julieta i pari. Pasi Romeo pas përfundimit të spektaklit filloi debatin me Julin në oborrin e shtëpisë, duke e lënë vetëm Heidin, veprim i cili e ka mërzitur. Ishte te e dashura ti e parë, ti e dyta zemër, ju përgjigj Juli, duke nuk kuptuar se Romeo i kushton më shumë vëmendje atij se sa Heidit. Ju njohim në këtë video të publiar një pjesë nga biseda. Egla, çe do ti këtë? Për Zotin ta them sinqerisht. Ti e pa atë, ky është momenti për të tërhequr nga Juli në këtë moment. Heidi është shprehur se jo, është në dhomën e rëfimit. Egla, jo është jashtë duke përtitur. Graziano, leje mos ja prish shefin. Egla thotë se shefin ja prish ai jo unë. Çfarë bën ai jashtë burr? Gjithë muajin e la duke pritur se nuk besonte. Tani po mban të njëjtin qendrim. Juli futet në suite. Heidi, ti deri tani ishe duke debatuar me Romeo? Juli është shprehur se është duke debatuar me Romeo dhe Heidi thotë se ku është Romeo deri tani? Juli është shprehur se ishte te e dashura ti e parë, ti e dyta zemër. Tani ti e kupton këtë gjë.